Gjana thjesht për ti shtu. Vlerësoj shumë këtë informacionin që na dhe. Po edhe në tavolinat e tjera rrumullakët që po organizojmë në Shqipëri, ka dalë një problematikë ose një mangësi, e cila besoj se duhet me tregu këtu edhe ndoshta do të jetë një hapësirë që do mbushet edhe në Kosovë. Në Shqipëri për këto vite, edhe pse ka një zhvillim galopant turizmi, sidomos vitet e fundit, për shkak të investimeve në infrastrukturë, për shkak të investimeve që bën edhe qeveria në pjesën tjetër të marketingut, e cila nuk është marketingu i kalimit fjalës, sikur po bëjmë ne, po apo marketingu direkt që po bëjmë ne, po është marketingu nëpërmjet reklamës që bëhet në televizionet kombëtare, ndërkombëtare, në CNN e tjerë kemi një boshllëk te pjesa e atyre personave që do të ndërtojnë zinxhirin e pritjes edhe të përcjelljes së turistëve. Kush është zinxhiri i pritjes edhe përcjelljes së turistëve? Janë udhërrëfyesit turistik. Mund të ketë disa, po janë pa kualifikuar. Udhërrëfyesi turistik, kush është udhërrëfyesi turistik? Nuk është një person i cili ka në mendjen e vet gjithë arkivin e historiografisë shqiptare, apo gjithë arkivin e shtetit shqiptar apo shtetit Kosovës. Është një person i cili është dashamirës, i kujdesshëm edhe i përkujdesshëm, i sjellshëm edhe i mirësjellshëm, që i pret turistat prej te porta ku hyn në territorin shqiptar, në aeroporte apo në porta apo në pika doganore, edhe i përcjell në gjitha këto lokale të shërbimit. Është pjesë e një agjencie turistike, apo është vetë ai që punon për llogarit vet, apo është ai person që punon për pushtetin lokal për bashkin, apo për zyrën e informacionit për turizmin etj. Etj. Po është ai person i cili ka minimumin e cualitetit për ta ushtruar këtë lloj profesioni. Është një profesion, është një zanat. Në vendet e tjera perëndimore ku ka zhvilluar, është i zhvilluar turizmi, po edhe në Turqi e kemi profesionin e udhërrëfyesit turistik. Në Shqipëri na mungon ose ku është shumë i pakualifikuar. Ndoshta edhe në Kosovë, sot për neve ti ishe, nëse më lejon me thanë ti, ju ose ti, ishe një udhërrëfyes turistik për neve se na tregove një informacion, na orientove. Nëse ne nuk shkojmë nesër, ta garantoj se radhën tjetër kur ti sjelli një grup studentësh apo një grup mish prej Shqipërisë kanë përgjigjuar atje, sepse do të shënohen se do më dërgosh edhe emailin apo jo. Edhe emaili do jetë edhe një pikë referimi për më lidh bashkë dhe më thanë se shiko, ti e din më mirë këtë histori, hajde më trego. Hajde ju tregoj gjithë këtyre që po e sjellin. Mirë po, a do jesh ti udhërrëfyes turistik për gjithë kohën? Ndoshta po, ndoshta jo. Ndoshta full time, ndoshta part time. Ëm varet prej po sa duhesh ke 3 edhe 3 studente që vazhdojnë me studimet, që ndërkohë gjatë kohës verës apo gjatë kohës pushimeve, po ndërkohë gjatë gjithë vitit, gjatë gjithë 12 muajve të vitit mund ta bëjnë këtë punë edhe part time. Dikush mund ta bëjë edhe full time, edhe ka si vokacion të vetën, si një thirrje të vetën personale dhe profesionale. Po na duhen patjetër këto udhërrëfyesi turistik, se pa udhërrëfyesi turistik nuk mund të lidhen shërbimet turistike. Ne po organizojmë një projekt të Universiteti Vitrina, themelusi i cilit edhe unë jam personalisht, një projekt i cili ka në fokus krijimin e një shpure prej minimalisht 250 student, të cilët do jenë të certifikuar në zanatin e udhërrëfyesit turistik. Është një kurs intensiv, do zhvillohet për 7 ditë, 5 ditë do jetë pjesa teorike. Partnerën këtë projekt është këshilltari i kryeministrit shqiptar për turizmin, zoti Nerit Anceka, profesor doktor në arkeologji dhe në shkencat e historisë, do jetë profesor Sezan Guri, do jenë Alket Islami, i cili është sot i pranishëm në Gjilan, me aktivitetin e ti për kampionatin mbarë kombëtar të fluturimit, edhe organizata saj Discovery Albania, po do jenë edhe një seri partnerës tjerë, edhe Universiteti Vitrina, po është unionin si përmarse, unionin agjensive turistike me zotin Sadik Malaj si drejtus, e tjerë cilët do sjellin dijenit e veta, dijet e veta, po edhe eksperiencën e vetë, për të plusu gjithë këto dije, gjithë këto know-how, që u duhen këtyre studentave, që më sëndaj nese do jenë profesionistë të arshëm, si u dërëfys turistik. E një edhe gjabë besoj se mund të merë të përjurës si eksperiencë. Ne po marrë për Kosovës shumë eksperiencë pozitive, si të mos në nërtimin e shtetit. Ju keni fatin që të ofrohet modeli maj mirë dhe ma kualitativ i shtetit përëndimore, me ato
mangësit apo jo mangësit cilët mund vinë ashtu. Kështë edhe çështja edhe e krijimit një shpure të udhërrëfyesëve turistik, besoj se ka me shërby zhvillimin e turizmit në territor këtu në Kosovë dhe në Shqipëri. Rastësisht mora çmimin e parë dhe u nderova me penën e flakës në tregimin e shkurtër dhe çmimin e tretë. Mirë, po them rastësisht se konkurimi nuk ishte nominal, ishte me shifra dhe miqt që më drejtuan drejt këtij konkurimi. Njëkohësisht falenderoj të gjithë aktorët mbështetës financiare të këtij eventi. Nuk është vetëm letrar, ai mund të shërbejë njëkohësisht si pjesë e turizmit kulturor, duke i dhënë një përmas më të madhe dhe një jehon më të madhe, sepse me sa di dhe kam dëgjuar, vinë trupa teatrore nga gjithë Shqipëria, vinë këngëtarë që janë pjesë e këtij aktiviteti, edhe letrarë, dhe unë them se, okej, ne tash i lëvizim të lirë, mallrat lëvizin, por mund të lëvizin dhe vlerat kulturore të cilat na afrojnë me njëri tjetrin më tepër, po i shërbejnë edhe asaj që drejtuesi i lëvizjes shqipriare theksoi me forcë dhe turizmit që ai kulturor është një pjesë e rëndësishme, pastaj bashkë me kulturën të lëvizin edhe njerëzit që kërkojnë ta ndjekin kulturën, fansat e teatrit, fansat e zërit të mrekullueshëm të Ermirës, apo të poezive të Linditës, Sarës. Këtu kemi dhe Enke Lejdën, e cila është punonjëse e komunës në sektorin kulturor. Do dëshiroja njëkohësisht t'ju lutesha zotrinjve drejtues komunar që t'i mbështesin këto aktivitete se i shërbejnë, na shërbejnë të gjithëve. Gjo student apo gjo i ri shqiptar mund të ftoj në vendin ton një turist që do të thotë që turizmi dhe mjedisi për mua sot përbëjnë dy nga nënpunësit më kryesor të shtetit. Po ky shtet nuk është në atë kuptimin që neve zakonisht ndajmë shteti i Kosovës më vete, shteti shqiptar apo shteti i Maqedonisë, po unë shtet quaj atë flamurin e Skënderbeut 9120, që do të thotë 108.000 kilometra katrorë Shqipëria. Jemi në tre shtete, s'ka rëndësi fare, sepse mjedisi dhe turizmi s'ka kufi, as gjeografik, as politik, aq më tepër që jemi të gjithë në atë që ne quhemi shqiptar, të bëjmë një rjet ku një grup nga ju, një grup 3-4-5 veta si kaçatori themi ne, si djelmosha të rinj të bëjnë të lidhje. 3-4 nga këta zot ajo goca që është mis në Shqipëri, ta 2-3 djem që janë gjëra mjedisi, edhe juve që keni 3-4-5 veta, edhe të më vitrinës, të bëjnë disa këmë shpejta, sepse ajo origjin jemi ti. Edhe kur krasohesh kjo omeriti, thuet, ta lakademona, si toshin, janë këmë shpejt, toshin, sepse vinë nga fise pelazge, që, sepse vinë edhe nga jo fis që e kanë shqiponjë me dy krena. Nësa neve në thonjë që shqiponja doli 1400, jo për 1200 në unë, jo, ka qenë 10.000 vjetë, që nga Zeusi që e mande një deglisi, bande një shqiponjë në afer, bande një amartheja atë kokën e dhisë. Edhe jo rasisht e mbajti dhe Akili, po mi po jo rasisht e mbajti edhe një për Akilit, Aleksandri Math, i lindur në Math, me të jemën Olimbin dhe me atë të jatin Thrakas, që ishte një për Akilit, edhe të treja këto, i mbajti dhe Pirua i Math, Pirua i Pirit, e thosh e jam një për Aleksandri, të treja, amarthen, kokën e dhisë, degën e lisit që është një burim vital lisi dhe i shqiponjë. Dhe ora si ishin bajti Skënderbeu i Madh që thoshe jam nipi e Pirit, e deri ke mbreti i Madh Zog që thoshe jam nipi Skënderbeut, kur u martua vuri këto treja, një shqiponjë, një degë lisi edhe amarthen ose kokën e dhisë. Pra, këto lloj gjërash që ne i themi me gjysmë zëri, ku në fshat i Italisë, Agrigento apo qytet, në një krishtiell me rrer për 6 kostume që s'kishe asë një fjarë, nërkoj që ne kemi kostumet etnografike në Shkodra apo në Tiranë që të gjithëllojnë nga fijet e arit apo nga filigramet ato sporta që bëhen e tjera tjera, dhe ne me zi sa duham të paraqesim si një vlerë sa historike, sa mesetare, sa moderne. A i në pej dje nga tregonde, prej 3-4 orësh me i kënajësit pashoq se si kjo rinie ka umbur këtu loj interesi për të vlerë. Atëherë ata ngjallin këtë vlerë që kemi nevojë për një tjetër, që kur të vijë në Durrës, të vijë në Gjilan, se ja ku është një orë gjysmë, dhe në Gjilan do vijë pra të shkollë 1584, kur ne themi që shkolla e parë shqipe 1878,
ku ne themi që romani i parë shqiptar 1930, ku romani i parë shqiptar është 1555, por në fakt është 1350, aty në Vatikan. Që do të shpallin pak më vonë ata të vërtetat, si thotë në stadiumi kur të flasi bota shqip, atë do kuptoni ju, që më thënë histori botërore. Atëherë, prandaj unë mendoj që vendosim një rjet të vogël bashkëpunëtorësh me kryetarët, po edhe me ca të rinj dhe të reja, që të kemi një lloj përdorimi të rjetit elektronik, të shkëmbejmë vlerat bashkë me këtë president, bashkë me të gazetar, bashkë me të këngëtarë, bashkë me profesorin, e dini me profesorin i nderuar shqiptar, 40 vjet. Edhe 2-3, edhe 2-3 nga ju, hajtë për mi gjithë bukur. Faleminderit edhe më fratë. Ju sapo e cituat pra, është zonja Elvira, e cila ka ardhur sonte, edhe ajo ka udhëtuar gjatë për të sjellë disa nga veshjet tradicionale të shkëlqyera që juve mbasë turistëve mund të shikoni në sallonin e madh këtu pra. Veshja është ajo, besoj që tregon kufit e shtetit shqiptar dhe është pjesa më e gjallë e historisë shqiptare. Jemi më shumë se sa tre shtete. Gjithmonë të huajt, me sa kemi lexuar, luftën më të parë e bënin në zhdukjen e veshjes. Mundoheshin që të prishnin elementet kryesor apo të ndërthurnin elementet e veshjeve të tyre me tonat që të thonin se ne nuk jemi shqiptar, duke riprodhuar, duke ngritur edhe nga fotografitë e shumë të vjetra, duke riprodhuar veshjet shqiptare, ne tregojmë një identitet të vendit ton, po krahas kësaj, krahas vlerave historike, krijojmë edhe një produkt shumë të mirë për t'ia ofruar të gjithë atyre turistëve që do na vizitojnë. Kështu si se cek i kryetari, kemi 15 familje, unë jam si kryetari shoqate, menaxhoj udhëheqi familjet, kemi startu si, ka qenë si pilot projekt, fillim nuk kemi besu, po me gjithat ko paskove që është përvecu, normal nevojitët seriositetin familje, seriositetin punë përgjësi, edhe njerë për thamë që në fillim, kur kemi startu, ka qenë një farë mënyre, 50% shako pak, po masa neve është kalun seriositet, edhe është po që ka dhe lavërdi. Ka shumë vendet për eksplorume, besojm që të ardhmë komunikimi, u përndryshe kam prudë disa broshura, kam i shkep, kemi pas mundësi me ndruj ide ndryshme, përndryshe mënyra me mirë është për me vizitu. Ideje, zotëri. Po? Ka qëllu që të kemë fatin, drejtoj edhe unionin si përmorësish. Përshëndetje për gjithë juve, përshëndetje në ashtë matë mirë për ato që e ka morë nismën. Nismën, përshëndetje shumë serioze. Nisma pa bashkëpunim nuk pa qasje për sukses. Po, trimi i mirë me shokë shumë. Nuk e kisha thonë do të këtu. Pra ndaj kërkoj për juve që merëni me këtë punë, me këtë zanot, të bani të rësni. Në zënësit të detyrohen, më thoi za e këmë futë, nga shteti, që të bëjnë vizit nga lotë krujës, që të bëjnë vizit në venet shajt atërnë. Këtë mëse kërë mundësin veç, kush ka lekë hineshe, kush s'ka, a nështëta nuk kanë pikrisht ata që e ndjenjë fërët këtë punë, dhe kanë lekë ata që nuk e ndjenjë edhe atë shumë, se nuk i fleta as babi dhe as mami për atë punë. Nuk i thëtë se kruja është vendi i shajt, ku zotin apret me i molutjet aty, e jo me shku pështë e përpjet në përbut. Pra ndaj, bani të rësni një lutëm, të organet e pushtetit, fillim e shtash, një ditë do të munisa e punë, se edhe me e ka maru qështu. Ka bon propozim dikush me shpallë qajt atë vendë.